Autoriteti i prokurorimit publik njofton të gjithë operatorët ekonomik se duke nisur nga data 3 maj për 24 orë, nuk do të jetë funksional sistemi prokurorimit elektronik. Sipas njoftimit, bizneset duhet të jenë në dieni se në përmbushje të detyrës së tyre duhet të kufizohen në këtë har kohor. Njoftohen të gjithë autoritetet kontraktore, operatorët ekonomik, audituesit, si dhe çdo autoritet tjetër që në përmbushje të detyrës së tyre përdorin sistemin e prokurorimit elektronik. Se për shkak të procesit të zhvendosjes fizike të pajisjeve hardware të infrastrukturës së sajtit sekundar, business continuity të sistemit të prokurimit elektronik pranë data centerit qeveritar AKSH-it, sistemi do të jetë jashtë funksionit offline nga data 3/5/2019 ora 14 deri në datën 5/5/2019 ora 14, thuhet në njoftimin e APP-s. Matej, autoriteti prokurimit publik njofton të merren masat paraprake të nevojshme për ecurinë e punës tuaj në sistem, duke pasur në konsiderat datat që sistemi do jetë offline. Rritja e aksesit online në fushën e prokurimeve shihet në rritjen në 2018, ku dominojnë kryesisht akseset për autoritete kontraktore në sistemin e prokurimit elektronik, ndërsa nga llogaritë administratorëve të autoriteteve kontraktore janë krijuar në total rreth 7387 përdorues të ri, sipas APP.